Fjala edhe një herë për Zotin Berisha. Ju lutem uluni, ju lutem uluni, nuk drejtoni ju nga fundi sallës. Së pari, denoncoj qeverin e cila nuk sjell në parlament marrëveshjet e ekstradimit me vendet e Beneluxit dhe këtë nuk e bën për faktin e vetëm së të paktën 6 ministra dhe shumë e shumë deputet të tjerë socialist janë kandidat për ekstradime. Së dyti, për parafolsin që nuk duhet i përmend as emrin, kam një pyetje. Sa i pagove Nure Dumanit për të shpla tek Manhasët?